Shikues të nderuar, mirë se erdhët edhe në një emision Fakte. Viti 1990 dhe fillimi i viteve 1990, atëherë kur u themelua Lidhja Demokratike e Kosovës, në fakt, themelimi zyrtar me grupin nismëtar kishte ndodhur një javë përpara, dikur 23 dhjetor 1989. Në vitin 1990 fillun të konsolidohen shërbimet rreth kryesisë qendrore të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Kryesia qendrore kishte dhe kryetar i saj i zgjedhur dr. Ibrahim Rugova nevojë për staf ndihmës, për personel ndihmës, për njerëz që kujdeseshin për rreth e çark. Pas themelimit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, siç e thash, domethënë me 23 dhjetor, në shoqatën e shkrimtarëve të Kosovës, aty ku ishte në fakt edhe selia e Lidhjes Demokratike e para, ku zun fillet e saj, domethënë personelet që ndihmonte për çkado që kishte nevojë, fjala vjen kafe, çaj, vozitje, siguri, mirëmbajtje, pritje të mysafirëve të tjerë. Ndër njerëzit e parë aty ishin Jakub Shala, që aso kohë ishte edhe sekretar teknik i shoqatës shkrimtarëve të Kosovës, Hysen Matoshi, një gazetar dhe njeri devotshëm i cili tërë kohën ja kushtonte, si me thonë, shërbimit të kësaj lëvizje, Sahit Berisha, Jakub Krasnici, Bedri Veseli, Iqbale Prestreshja, Fërdita Morina dhe Sebahate Halili. Ka edhe të tjerë të cilët ko pas kohë vishin dhe kyqëshin në këto shërbime. Sot ka ardhë koha që të flasim për një personel i cili kryesisht fokusin e ka pas në kryesin e Lidhjes Demokratike, në kryesin qendrore të saj. Aso kohë, autori i këtij emisioni është vetë angazhuar në shërbim të kryetarit të LDK-s, dr. Ibrahim Rugova. Në fillim i tërë aktiviteti i LDK-s qendrore zhvilloi në shoqatë të shkrimtarëve të Kosovës. Më vonë u morën edhe lokalet. Është e quajtur te shkolla teknike ose si laz kineze i thëshin aso kohë. Më vonë u morën një lokal në qaf, aty ku LDK-ja e ka selin edhe sot, kur po flasim. Njerëzit të cilët kanë punuar si personel ndihmës në Lidhjen Demokratike të Kosovës, qendrore, në Prishtinë, në punë të ndryshme të kyçur, kush më herët e kush më vonë ishin. Ymer Rëqica, Fehmi Hoxha, Fakete Rudi, Mevlyde Ajeti, Miradije Bajgora, Rushe Gojani, Agim Spanca, Selver Doda, Lulzim Makolli, Faik Latifi, Aslan Ahmeti, Lumturie Shala, Hatigje Shala, Valdete Jashanica, Shqipe Strelci, Kadrije Plana. Të veçantë në këtë shërbime kanë qenë Hysen Matoshi, cili është ndër njerëzit e parë dhe njeriu më i devotshëm i Lidhjes Demokratike të Kosovës, tashmë i ndjerë dhe pas ndjes. Tani edhe nga eksponent që kanë pas pozita, se jem ty fol për personel, fjala vjen ka qenë me lejohet Trëmkolli Saranda Vidishiqi, që kryesisht jam kujdes për arkivin e le të themi të Lidhjes Demokratike. Pastaj vlen të përmenden, domethënë edhe nga fillet e saj juristët, kryesisht Ali Latifi që ka qenë një le të themi një këshilltar juridik, një njeri që është kontributin e vetë ka dhënë këtë lëmi dhe Fehmi Baftiu po ashtu një juristi që dhe ka kontribuar. Pak a shumë i rrumbullaksova në këtë ekspoze dhe i përmenda emrat të cilët kanë shërbyer në këtë personel. Për të vazhdu më tutje, për të fol, fillet, ku se cili e ka storin e vetë, e ka narracionin e vetë, për këtë periud, në studio kemi ftuar zonjën Fakete Rudi, mirë se ke ardhë Fakete. Faleminderit për këtë. Zotin Ymer Rëqica, mirë se ke ardhë Ymer. Faleminderit. Zotin Fehmi Hoxha, mirë se ke ardhë. Faleminderit. Dhe Lulzim Makolli, do, mirë se ke ardhë, Lulzim. Mirë se ke gjetun. Zoja Fakete, si u kështë, ju si ndodhe që ju u kështë në Lidhjen Demokratike, në shërbimet saj, kush janë njerëzit e parë që i takova, si është zanafila jote, aty që punë që i ke bo eventualisht një rëfim? Une, vitin 1992, kam qenë gjatë krejt vitit pa punë, kur na qitën mu, si krejt shqiptartë, edhe shkësha shpesh që të nana në Dragodan me hup kohë, si me thonë me fmi. Edhe me qëllim kalojsha ka shoqata, aty për me pa që apu buhet në shoqatë. Edhe më ndirë rësisht të takova me Sali Zogjanin, tha, Faketi, sa e di unë e je pa punë, a
kishte ardhur me punu në sektorin e kulturës, sa edhe mbashkësin krenore të kulturës e ka pas qatë sektor, tha ku mbledh shumë materiale edhe me na ndihmu. Mirë, thash, ku po takohemi, tha po takohemi aty në shoqatën e shkrimtarve. Edhe shkova aty, mandej, a i më prezentoj me kryesinë e atëhershme, që ka qenë ajo kryesia e parë e Lidhjes Demokratike, mandej, ish Fadil Hysaj aty, Fadilin e një fsha prej bashkësisë krajnore të kulturës, tha, unë e garantoj për faketin se e njof ka herë, si punëtore e mirë, edhe preja se dite, mandej, unë e u kyqa, edhe shkojsh a gjithdo ditë në punë. Ajo ka qenë një privilegj, një besim shumë i madhë prej atyune, se përveç ati këta tjertë ma pak më njëfshen. Kështu që i ka qenë një knatësi e madhe. Me nëzi pritë që a muqun më nxetë edhe me shku në punë. Qka ka qenë aktiviteti ju i ma konkretë, dëmë thonë, me qka e një marë? Ka qenë punë administrative, me telefonata, atë e rudu ke me thirë jashtë këto dekë tona që shkanë qenë, mu kyqë me ta, me shtypë, qka të kishë nevojë, edhe pse kushtet s'kanë qenë bashkë, e kemi pas një maqinë të vogël mekanike, ma ndej Recep Ismaili na pruni një maqinë kështo elektrike IBM, na shpëtoj. E qështu, dirit e kompjuteri, ma ndej kur u kryu në kushtet e krejtë ato gjana, du me thonë rrëth telefonatave, rrëth shtypjes, letrave, qështu, që si punë. Balu i merë, po të thëmë balu i merë, se qështu të rasin aty, jender të angazhur të parë në Lidhjen Demokratike të Kosovës. E ki edhe të i rëfimin të në qysh ke fillu, qysh, më stëm tash kush kanë dërmjetësu, se aty gjdo gjahë ko në bazë vullnetare, pak është. Me gjitha të, është një fillim, që ka fillu e disi. Spori, falem derit për ftesën e për emisionin që keni pregadit, për që fosë diska më konkrete për shërbimet e Kryesisë Lidhjes Demokratike të Kosovës, në vitet e 90-ta, pasi që u thëmë lutët e 90-ën, të i po ato levize që ishën bërshëmë, kisha diso kontakte me diso meqë, po po sa qërështë me profesor Agon, Skender Blaka, si sekretari porë që ka qenë, mas zjedhës kryesis të porë që ka qenë, edhe me diso meqë ato që ishën bërshëmë, po sa shë Gjakup Shala, ta në më angazhu në mirë vullnetarën, po si angazhim konkret, kështu pasi më largun për i punës, ku punoj janë fabrikin e bungës e mëlsina u Kosovarja, u angazhohet direkt në Lidhjen Demokratike të Kosovës me sugjerimin e meqve, që si përmena profesor Femi Agoni, Skender Blaka, si sekretar, edhe fillu në punën ashtu gradualisht me meqe me shokë, me senë me aktivitetet ndryshme qa, kishte nevoj na i krym shërbimit, dheri sa u konsoliduam në zyret e Lidhjes Demokratike që i murëm në qendrën e natjet e shkolla teknikës qytë, ku kam qenë edhe vetë pjesë marës, kur kemi shkuje i aranxhu për blerin e zyrave të Lidhjes Demokratike të Kosovës, në Tetovë kemi marë, ku kam qenë edhe në shoqërim të sekretarit Skender Blakaj, ka qenë Hamdi Gervolla, disa miqtirë ato të LDK-s, thjesht i kemi bo një lloj kontratë, i kemi ble zyrat e Lidhjes Demokratike, atje tani kemi fillu që në vitin 91 apo 92, kemi fillu në altë zyrat e Lidhjes Demokratike atje, me shokë që shumë, për shumë Femiju, Lulje, Faketja, edhe tjerë, për shumë, si që i përmendë ata bashkëpunëtorë, gjithë që kanë qenë. Femi, me sa mbaj me ndikon vitin 92 një kyqë, ju bo një pjesë, ndoshta me përjashtim ty në tjerëve, një njeri me një background profesional, ndoshta edhe për punën që kene bo, qështë fillimi jëtë, qështë ka fillimi? Fillimi ka qenë kanarë Recep Gjergji dhe na i bëzekan, po duje vishë ato ditë, në kënë marë që 92-tës. Kemi bëqedu një kafe, kanë thonë më ardë, më marë pjesën në sigurimin e presidentit Rugovat, kryetarit atër, po për mu presidentit atër e ka qenë. Edhe ko marë të në shoqatën në mars, kemi najt me ju, kom qenë edhe në pjesë marë disa për cilët presidentit, po një kohë, mas 3-4 muaj, kemi marë zyret atje të shkolla teknike, aty me i merën me disa shok, janë rënëvu, ja kemi fillu me punu, aty kanë qenë kryesia LDK-s, forumi gruas, forumi rinis, edhe këshili për financim. Kështu që na i kemi shërbyt gjitha që tyne. Sa kemi mujtë, ku kanë pas nevoja ta, me vëzitje, me shkumi marë viza jashtë në Beograd, si të tërkun s'ke pas ku i merë, kështu që kemi punu të shtunë e djelë, përshim s'kemi pas kur. Lulzim, qysho historia jote, qysh ke fillu të...
Shfar ju përgëzoj për emisionin. Takimi par ka qenë me juve të shkollën mesme me Drezja, ku ka pas fillu pa të angazhuë djali agjës për parimi. Dhe ndërko, kom fillu në visha me pa me ledzu informatorin që dilke. Dhe aty kom fillu e hapat e par ju bashkanqit presidencë. Pas një kohë, ju më dalë në lidhën demokratike me bashkëpunëtorët e presidentit Rugova në shërbimin e tyne në këtë kohën. Kjo ka qenë fillimi, do të thotë juve ju kom njohë si profesor në shkollën teknike normale, dhe kështu që kjo ka qenë. Shikues nderuar, më lejoni veç ta bëj një sqarim këtu. Presidenti Rugova aso kohë preferonte të rrinë në shoqatën e shkrimtarëve të Kosovës, ku ishte edhe kryetar. Dhe tani shoqata e shkrimtarëve të Kosovës, me atë sipërfaqe të vogël, për një gjigant, për një parti gjigant, për një akademi, le të themi, partijake e kohës, si që ishte Lidha Demokratike e Kosovës, ku për një kohë të shkurt, antarësia e shpërthej gjysë milionshën dhe faktikisht ishë ndër partit matë mëdha në Balkan, po se po, po edhe në Evropë, atër kishte nevojë edhe shërbimi që të zëroj gjithësisht kërkesa për hapsira. Dhe presidenti Rugova aktivitetin e ka zhvilluar në shoqatë shkrimtarve, që ka bo që paka shumë t'jemi si dy shërbime, po kuptohet në një pullaz dhe në të një shpije. Dhe jemi komplementu ko pas kohë, dhe kjo ka qenë rasti me Lulin, i cili ka filluar në shoqatën e shkrimtarëve, pastaj nevoja ka qenë në lidhjen demokratike gjithsesi në kryesi dhe atje është shprëngul. Zoja Faket, tani ju fillu të punën aty, kishtit ambient të ri, njerëz të ri, një punë krejt në ryshe, një angazhim. Ku ishte dalimi, të i pasë dhe përvojën të u i paraprake? Ju keni punu në një punë, keni pasë një kontratë punë, keni pasë një përshkrim, e keni pasë një rogë paraprakisht dhe djetë si ka ecë. Po tani në një angazhim të ri, ku edhe komponenta e misionaritetit ka qenë, dhe më dhonë, jo veç në punë, e jo me kontribu, po dhe si mision me ndi një kontribut vogël, me dhonë, si ka qenë kjo ndjesi të punosh për një parti e cila përfshiu krejt Kosovën dhe murë për masa dhe botërore? Ajo ka qenë një knaci tepër e madhe, aty as ka ardhën pytje për shembull kompenzimi ose orari punës, kur se kemi këqyr orën? Veç me kry punë, me mri sa ma shumë entuziasmi, ka qenë nivel atër tepër të madhe, jo vetëm për mu, për krejt, kush ka hinë atë derë, kush... Kështu që fëmit e kemi janë ashkallu pak, e kemi lënë pak ma te për vetëm, po nejse ata fillun me marë vetën me asimurit ka pak. Kështu që knaci e madhe ka qenë me hinat dirë. Ymer, tha që i ke pas kontaktet e para me njerëz, ti atje ke qeni punësure, ke pas pagesën të. Tani, në një aktivitet tjetër që ka kërku kryesisht kohë dhe angazhim të madhë, dhe nevoja për jetesë, për idare, a kini pas ndo një kompenzim me kohë, në ndërkohë, masandej, dhe si që ndërën qashtë e pagesës, le themi ose një, që shpesheri thëshim edhe ndim, po mandej fillu me pagu 3% si obligim, edhe a ju konsideroj kësi si kompenzim financiar. Po, dherë në vitë 1993, për më duket, dhe kolegë mund të adin, atu ka fillu një loj pagese, më thonë, drejtë minimale. A ju kujtohet shuma? Ka qenë 40 marka. Me sa adin, nëse shërbimet që kemi qenë shërbimet të kryesis, atu kemi marë 40 marka, të gjithë më duket kanë qenë njësaj, edhe me ato mjetë për shumë, kemi funksionu edhe kemi hecë për poran me punë me angazhime. Deri në vitin, deri në atë periud, kemi punu, të më thonë, një vullnetare, s'kem pos pagese, s'kem pos ato. Më thonë, si punë e imja që ka fillu ato në vitin 1991, më kujtohet se fillu në ato krizat me derivate, edhe ato pak veturat që kishëm të presidenti edhe në ankurisi, krejt 3-4 vetura, këmë posë, po kishëm probleme furnizim me derivate. Edhe një donator bëjra vecit, në pa të dhonë derivate... Cili është taj? Për krysi, ka qenë një kompani shehu, ka qenë që në e pa të dhonë, edhe kem shku me një makinë të vlazënve Gecit, Laush të Skenderajt,
gjersisht me Fadil Gecin unë kam shku, me sugjerimet e sekretarit Skender Blakaj, edhe kemi shku në Ravec e kemi marrë cisternën me naftë, edhe kemi prun Prishtinë kemi sill, edhe kemi vendos në atë kohë në Velani, të një familja Gashi ka qenë, edhe atu kemi angazhu për shumë presidenca dhe krysia ledrës kanë angazhu një person, cili nga ka furnizu me veturat me derivate, naftë, benzin, kush ka pas nevojë dhe i ka furnizu prej atujt. Që mos me pas na më dar probleme ose në përpume shtere problem, nuk na epshë në qështë me të lash, ka qenë krize modhe, e atu jemi furnizu prej atujt dhe kemi bo levizit me veturat tona të ledrës. Përmend që ato kompenzimi inicial ka qenë 40 euro, a ka pas levizit në tërku, a ka pas na i rritjet? Po ka pas ku... Dhe ku kam rrit derin vitin 99, fjallë avion? Derin luft dikun më duket kam rrit 170 marka. Është ndrum duket me marka diçka. Ka qenë edhe rroga të vogla. Jo, jo. 170 marka kemi mrim duket deri në luftë ka qenë 170 marka diku. 180 ca diçka. Punë angazhimin e kohën, edhe në fakt ka qenë një më tepër. Edhe një gjë për shkak të nuk kemi pas për shembull kur kemi lëviz jashtë Kosovës, diku ku kemi shku, nuk kemi pas këto se janë këto me ditë të saçi marrin për shembull. Ultime kemi shku. Më i bunë të atë përpës shpenzimet që kanë qenë të rrugës edhe ushqimit. Me ditje nuk kemi pas. Femi, si është pranu edhe në familje dhe në rreth angazhimi jëtë, a e këndi vetën të respektuun prej njerëzve që popunon në një institucion? A danë shumë njëri edhe për i familje, edhe për i qytetarën, po dhe jo kërë kom shumë, me thonë drejtën më kanë pritë, i qytë gjithë mirë, gjithë kanë qenë të ljumë tënë, edhe pse ka qenë me 100 rëzicë atë e kohë, e rranë, e dhejmë, po dhejmë e shku 2-3 jetë kanal policia, të kanë hjekë për i veturë, qështu, po mirë më kam pritë, mirë këmë kalu, më thonë drejtën edhe gjatë punës, gjithë kemi punu bashkë, nuk e kemi qyrë orarin, nuk kemi qyrë tolla së nepis, ato 4 marka kur gjithë në dalqin, ama kemi pas vullnet, kemi pas një farë ilane për punë, kurs kemi qyra së rara, edhe pse që thaj meri, kemi pas të lashe me derivate, kemi pas të lashe me makina, në atje kur kemi shumë qëto objekte të reja, pos një veture kemi pas, një gold dësh, edhe ato më duket, ne ka falë dikush, duka gjini PS, ma vonë jemi forcu, edhe jemi konë dikun rrë 10 persona që edhe kemi për cilë, jemi marë me sigurim, edhe me pranimit palve, edhe me qëto forumet që kanë qenë, për gjithë kemi punu. Lulzim, duke qenë edhe djali ri në atë kohë, edhe i papritushëm, në fakt, të këmë kemë qenë gjithë papritushëm, po e di kështu pak si ma pa hezitim. Shpeshere, edhe unë këmë pas, si me thonën, kërkesa për ty, për ndonja angazhim shtese, kishë nevoja ndekë, këndej. A mundësh nga jo histori me qenë se e ma i ri edhe e memorje në kima të frest, a mundësh më na shpalos në ngjarje, në detaj, ose për njerës, ose për ngjarja vetë, që është interesant në, për publikun, diçka që vlen me e theksua me këtë rast? Ka po qatë shumë ngjarje, gjatë asoj kohë, so që na kemë punu në atë kohë, që i thojnë edhe vikendet, që së është mërije, për mi mërije gjitha. Tereni ka qenë përveç mrena Kosovës, ka qenë edhe jashtë Kosovës. Ka pas të raste që jemi shkune për ambasadat e Beograd, që merke pjesë profesor Agoni, antar të kryesisë tjerë, so që ultime ka pas bukur shumë të maja. Një raste kemi pas me ty të shkue rrugëve të Tophanja dykun, dhe është ka një aksioni policisë civile. Dhe në momente ku po të vrapun pas njanit që në atë ku mërshin me marka, me këto njës për me majtë familjen, dhe të ku më thonë, ati më shëj me vetur. Ata, edhe më ke thonë, jo se nuk bon adin, edhe ju më nalë. Si kur t'i shakon vetë, bo aki e kisha kryat veprim, po ma mirë që se ku më bo. Shikus ndëruar, duhet ju njoftoj se në këtë emision, pjesmarësit që janë mësafirë që i kemi për balë, janë ata që kanë jënë kontaktuën nga autori emisionit dhe kam pranu të vinë, janë edhe disa që të tjertë në fakt kemë provu të gjithë mi kontaktu, disa për arsynat ndryshme kanë refuzu t'jenë. Vlenë me theksu zonjën me Blyda Ajeti që kryesisht është marrë me financa dhe është një ekonomiste e diplomuar, e cila përshka që shëndetësore në momentin e fundit është ka hjekë dorë nga pjesmarja. Pra,
mësafirët këtu janë nderuar dhe janë kompetent për të folur, por vetëm sa për sqarim që të jemi korrekt edhe me tëftuarit tjerë dhe me njerëz tjerë në këtë temë të bisedimit. Nëse më lejoni, ta relaksojmë pak situatën me një historie që do ta shohim tani që ka të bëj me pritjen e presidentit Rugova gjatë fund viteve, a i priste edhe partite ndryshme politike bashkëpunëtorë të vetë, por priste edhe personelin që punon. Dhe tani, ata që kanë qëllu dhe që kanë ardhë, janë dhe duken në këtë pamje që është ekskluzive, dhe kjo ka ndodhë me 30/10/1994, do me thonë, para me rastin e vitit 3/1995. Le ta shohim materialin në vazhdim. Është shihën praktisht që falenderoj. Edhe atarë të kryesisë dhe administratën që i janë nëmërë. Dhe punën që kemi bërë gjatë të vitë, dhe më qëroj suksese, vitoria dhe familje. Dhe pëse tash në kohra pështira që vitoria familjarë që i bërë dhe me vitorinë për gjithshme. Dhe shpesojmë dhe të punojmë që sa ma parë dhe sa ma shumë zërojmë hapsire në dirisë, dhe naturisht për pavarësimi dhe për përsaktimin tonë. Edhe atë që për ndërtojmë sot, edhe se t'i kujtë të duke në leta, por në për në leta se në vjeni këtë. I falem nërit, sa të kishim i takim një aktive me institucionë dhe i falem dërova për të në të gandarë, edhe me partim në grupacionë politike që ju jemi për të në kontakt. Gëzuar, Po i presim me tjetë, për shumë. Në shumë një atmosferë dhe shumë. Për shumë, Adnani është bakë një vëllë të nejë njërit ma shumë në që i kësa Shërbilja Adnani, për të një të Ishim dhe oferta Kriponi Ademi Ndishave për një Mi në këtëru në partinë parlamentarë Për një matë përbashkëndorë e tjerë Ndishta edhe i boni oferta dhe qikut Shka po nukët e morën shumë të rëzishtë E ishte fjatë publik, mi fjatë të publik shkarë ka orë. Në shumë në një fatë për me. Pra jetë të qikur që të kemi qëmat. Gjema në kamet. Dhe atër që tam ka njën shako Bacaji së ta është atër të angull një klabu në shatë bajgore, së ta shumë kemi ngu në këtu, të tjera të regulojnë. Dhe e parë që punojnë Gjeta pëjtëm njërë simbolike këtu. Por gjithse si në karat e tyre rëmë, në temë shpesh në bisedat, në bjullëtat, ti re-edukojmë ta që i përmene të botës jo shqiptare, por natërrisht edhe botës shqiptare se edhe Kosova dhe dhe një këtë civilizim të ka qenë, sot për dëshmojë dhe vërtet, nga njëherë nga dëshira për të pama shumë, për të pama shpejt, nuk e shohem atë sanatë në botë, a sanatë shme në botë. Mu për këtë shemë dhe civilizimin që kemi pregu dhe që kemi ba, dhe që ka japim për një. Por është me rëndësi që kjo ka dëpërtu atë. Por edhe këtu, për i lamë frustrimet e voglja politike, trupacionet që janë normale, por gjithësësi, i atë kryesore dhe punën e flamurit, së pëjdhëm në këto terma tjera, referendume tjera që i kemi tërë, dhe që jënë sot reale, do t'i kemë dhe do t'i bëjmë. I falem njerë, së përbojmë shumë.
në hekunat, doktoratës, më le të ikun qëtove. Doktorat për mu, po edhe për këtë punën e reqët. Falënderit e gëzuar e duajme. Shikues nderuar edhe ju mësafir të nderuar, këto pamje që i pon na kthejnë në kohë edhe prezidenti Rugova është mundue çdo herë me dhon prej vetit atë falënderimin për secilin prej ju. Zoja Faket, si kishit me përshkruaj prezidenti Rugova? Ajo është i pa përshkrueshëm, ato krejt e dim, sa kum punon shoqat aty, shkrimtarve. Mandej, se prej aty të mandej shkum të qendra zyqtare atje i thojshë. Shumë pak, disa muj kemi qenë aty, se u rritë kolektivit s'kish vend. Hapsina ishë e pa mjaftushme, veç më kujtohet kur dilke prej zyrës dhe vetë, për me shku të rasime me full, me jashtë, me telefon, na qëllojshim në për koridore atë, u silëshim, të ke, a jeni lodhë, a jeni lodhë, a jeni mërzitë. Dhe me thonë, sa kom qenë shoqatë, gjdo dit e kum pa. E kur dole mande i zyre tjera të qendra e zëjtare, aty pak ma rallë, po ato takimet kanë qenë për shamull pritja që na e organizoj kja e vetë që na thirke, natën e vitit ri në zyre atje në rezidencë, të aj, ajo ka qenë knaqësia ma e madhja për ne, i kom biletet do foto do ase, ka qenë e pa përshkrueshme. Ymer, kryesisht veprimtaria jote, sa mbajnë mend, ka qenë me profesor Agonin, je koni njeri pa ndashtë me ti, edhe ajt ka dashtë edhe gjithër ka kërku kështu shërbim prej teje, për shka do. A mund është më na e tregu ndo një rast se edhe profesor Agonin bëhet mend me spiritualitetin e ti dhe me humorin e ti, a mund t'i qka me vequ me këtë rast? Po, ishim në vitin 1993, duke shku në Tiron në Kongresin e Partisë Demokratike të prezidentit Berisha, edhe shku në prej Kosovës, thujë gjitha partit politike të Kosovës, edhe të Preshevës, edhe të Tetovës, dhe Maqedonisë, u bashkum në Shkup edhe shku në krejtë zbashku. Ju me presidentin rrugova delegacionin që ishtë dukun në Evropë, u këthyt në Shqipëri edhe u takum në Tiranë. Po ne ka erdhëm ato ishëm një 5-6 vetura, kështu të orë gjitha viset shqiptore kënenaj, në ndalen policia të ku një farë post bloki kështu, dhe ku përshkojnë, kështu, ata dishin që përshkojnë, ku Shqipërin delegacionit profesor Agani. Edhe policia, ku është profesor erdhën e profesor Mise Kenjarë, dhe ati thunë një sales në i rritë pagat, kjo është interesant për ne gjitha të, dhe ato të kemë parasyshe dhe shku Mise Kenjarë, shku, po atë natën mëromje, e ka shpërdzu profesor Agoni vetë këtu që kemë qenë prezente i kemë dëgju gjithë, i ka thonë sales policia në rrugë, kanë thonë mja rritë pokat që kanë pokat e volë. Feme, që shka qenë një strukturë, më stëm tash e komandës aty ku keni punu po, a keni pas një përgjecë, e thatë që sekretari ka qenë Skender Blaka një, pas taj Fatmir se i dyu po, me gjitha të ka qenë një farë strukturë, o kosht për cilë, si ka funksionu kjo? Përgjecë kom qenë unë. Po? E këmë pas bashkëmëntori me... Po të vesë të dikujt i ke raportu, ta është po flasë për teje. Raportu sekretarit. Një farë mënyre, po. Përgjesë sekretarin e këmë pas, edhe me thonë drejten ma vonë Kolberisha ka qenë një ndjeri, që mas shumë të ju marë me neve, në ka prit mirë, gjithmonë në ka uzu, po sekretarin e këmi pas përgjesë. Qa ka pas nëvoj sekretari, ultimet për degë, në gjithë Kosovën qajnë ma të ledit, taj më ka të regu, unë e këta po i kom të regu me shku në pej, me shku në prizen, ku ka pas nevoj, kanë shku gjithë, kur s'kanë thonë jo, kur s'kanë refuzu, bashkabit në për i ty një, sa kanë mujtë me qenë su në apet, ma letë e kom pas, se në zyre, po gjithë shka ka shku në regull. Lëllë, ta struktura u pas, si është shku, si është komandu, si, më bash menë si njëri që kogja shumë, ke shku edhe në situatat fështira dhe ato që i të regove. A ki nëjë rast tjetër që mund është me vequ që e interesant për publikun? Kujtojtë një rast kër ma ke pasdo një dokument më ramje vonë të shpije presidentit edhe më thërë do të me dërgun Ferizaj. Po që gjatë asoj ko më thërë, mos ga bom më të gjithë këtë dokument prej policisë. Ma mirë haje, se sot gjinët. Edhe mora e u duftë mi marë ato të pijat e veturës, mi palu njënë e minjonë, që me më shirë dokumentin, të kisha frikën mos pëmë zinat.
Po kurse këm di që ka pas, në dokument ma vonë më ke thonë që është duft me qënë Vatikan, dikon. Kjo. Kem pas edhe raste, mu i me të regu edhe një rast për shamu, kër është majtë kovend i tretë në Skenderaj, aty u bëshin ka pak do zhurman mes delegatve, edhe aty e këm pa për shamu një grupë prej tre vetëve të armatosën, cilët e bëshin një farë sigurie rrëth shkollës. Për veti nuk e kumë ditë kush janë, po dirësha herë pasere dhe isha një cigare dhe i pajshë ata. Masi që ka ndodhe masakra në kullën e jasharve dhe luftimet aty, me i meri një mikon, profesor Fatmirin gjatë masi përfundoj. Me një plasë që në konë ma shumë se 5-60 vetë masakrum aty, dhe më kujtohet si sot Fatmir si dy, tha po të kujtohet këj person. Tha është po, është konë sigurim atëre gjatë kuvet, tha e kjo është Adem Jashari. Dhe ju më shumë sy të lotë. Këta më kujtohet atë dinë shumë e këm pas përjeturën, a unë nuk e këm ditë kush është. Pun ka ra rasti me pa në atë ko. Kjo. Zoja Faket, profesor Agani ka qenë nën kryetari partisë dhe ka qenë, se me thonë, ai truni i LDK-s. Dhe bashkëpunëtori i parë Ibrahim Rugovës. Por keni pas rast e keni takue aty në lokalet. Po. Çfarë përshkrimi ki për këtë njeri? Shumë njeri thjesht, shumë njeri afërt. Kujtohet ai jep kemsim atëherë edhe me mbi ke do kartona të veçel me pyetjet për studentat. Qatë shumë të vogla ato shkronja, që unë e vetë nuk ishisha, edhe s'mujta mu duru pa e pyetë. Tha shë profesor, që shpësheni pa Syza mi shkru këto, tha ju mësu, tha unë Syza nuk baj. Edhe shumë ka qeni ofert me punëtor, te për diqka. Edhe më kujtohet një rast, unë e dilësha poshtë, ju e dini ato zyre që shkanë qenë kështu me shumë shkalla atë, edhe ish koha e mëngjezi, që përdi, unë me ble diqka. Edhe aji pungan profesori, unë se shisha që është në basmi, edhe aji pungan me maqel dirën. Kështu më pëthëm profesor, asis ka. Ja, unë e ndirën kom qefë, ti ma më bunë e ndirën naltë, se më kryve punë, unë e ndirën me njëherë du me ta këthy se zdijet, shpirt po bojmë, zdijet. Dhe me thonë, që ka qeni ofërt me një punë tortë, bëjshim hajgare, bëjshim gjithë shka. Interesant. Me një rast ma ke shpjeguni, një rast ko gjatë thellë, dhe themi edhe më bëtë kuptim kështu në lidhe me hakmarjen. Ju vetë keni pas një rast, po një farë spjegimi, ko gja unik që të pa ndëgjurë dhe i tash në prej profesor Aganit. A më në shtu në pikat shkurë, ta më në e rekapitulu? Po, në nishte viti 1990 edhe fillë e aksu një pajtimit të gjaqeve. Edhe në bazë të delegacionën që ka nërë për para në takim me presidentin dhe kryesinë e Lidhjes Demokratike dhe gjitha partitë politike në Kosovë, jënë deklaru delegacionët si basë bisedave që kanë pasë me delegacionën serbe në Beograd, gjoja se shqiptarët po vriten se janë shumë në gjakmarin me zveti, edhe po vriten po marrin hak njëni me tjetrin. E se zakonisht, kur në gjatë demonstratë përshamë të të nishës e kënenaj, jenë vrosë studentët dhe rënia njerës në rrugë që të protestu ma shpinë të ikë, të i njekës në policia serbe, edhe ju kanë thonë këtune që ashtë e vërtet që janë, delegacionët dhe thotë të presidentit dhe agonit dhe intelektualve tjere që kanë qenë atu, edhe këta jo kanë shprejë, kanë thonë që këto profesor Agoni që i ka thonë në vetë, me gjitha utime, gjitha takime që i kemë posë, thotë që nuk është e vërtet që shqiptari vretë ma shpine, se shqiptari nëse dënë me morë hak, vretë balëmbollë dhe vretë me rogën vetë, po nuk janë këto të vërtet ata, po të rilojnë sërpë, se po vrosin ma shpine studentat dhe këtu, edhe atu, sa unë këmë mujtë me kuptu, ka lindë një aksion për pajtimin e gjaqeve, edhe është transmitu në për gjitha dekët e Lidhjes Demokratike, 36 dekë, su kanë qenë përfasume në atë kohë, edhe ka fillu me profesor Anton Qetën e të gjithë tjërë, ku edhe Aganit e tjërë kanë fillu një aksion. Iniciativa edhe për i grupit studentve që ka qenë. Edhe kanë fillu pastaj aksioni i pajtimit e gjaqeve. Po burimi ka qenë se Serb kanë thonë shqiptarë për vritën si janë gjakmore, për vritën me zvetë për morën hakë. Shumë interesant kjo, si moment do me thonë interesant sepse edhe të hujtë, dhe me thonë, e kanë zbarë këtë komunikime dhe këtë narracion në lidhje me hakmarjen bashkë në situata kur njerës kanë dalë për drejtat e tyre. Lidhja demokratike sot? Si shka të thonë të ashtë i po lidhën demokratike, ka reformat
tjera, nuk përshot diçka që është ka si opozit, po më duket që pak është ka punohat. Nuk më me thonë diçka kështu që... Mu po më duket që është të ngjallë, se ka qenë keq, nuk u konë mirë, në zgjedhje tjera vesh shumë pak vota, tash ka fitu vota ma shumë, po besoj që ka marë prapën për shtetë, po besoj që elektorati i kthehet, Lidhë Demokratike të Kosovës. Ymer? Kur një godine i bjen shtyllat, godina rrëzohet. Edhe Lidha Demokratike me largimin e liderve të partisë dhe me luzve të partisë, unë besoj edhe mendoj që Lidha Demokratike ka rënë qatë pozitë dhe isoar në 12%. E shkatërun do të mundin e djersën e popullit se s'ka qenë Lidha Demokratike individve, po e ka qenë e gjithë popullit shqiptuar të Kosovës. Zoja Paket? Unë e mendoj se Lidha Demokratike e Kosovës tash për momentin, as për sa fërmi nuk është ajo që ka qenë 92-shin kur ku mardhu në LDK. Kanë ndryshu njerëzit, kanë ndryshu bëtë kuptimet e tyne, që ka po di, une, shumë kanë ndryshu, tepër kanë ndryshu. Kanë ndryshu për të mirë, apo? Valla, s'kisha thonë. Po tani këto ndryshimet e kanë në spjegimin e vetë, sepse jo në kohën atjera, ajo ka qenë lëvizë. Do shta, aty ndikon edhe koha, kur u formule dhe këja, ajo ka qenë tjetër kohë. Leta përmbyllim emisionin me një pytje për gjithë dhe me një përgjegje edhe ma të shkurt. Lidha Demokratike sot që është trashëgimtare ati tregerëm që LDK para luftë që ka qenë me primesa të lëvizjes, se ka qasjen ndaj veprimtarve, konkretisht ndaj juve këtu që po flasim, tani edhe ndaj tjere, une me sa e di sa kam informacion, tani nuk jeni të kyqën në shërbime, edhe pse disa kanë qenë, po kanë, jo. Nuk janë sot prezent këtu. A kanë shfaqë ata ndonjëherë ndonjë, si me thonë, ndjesi të respektit për punën, ose një veprim, ose një thirje, ose më stëm tash edhe na i mirënjohje për njerës të parë që kanë përnu në shërbim. Lënë për te e për anisim që të përmbyllin. Kështu nuk në kanë thirë, që me thonë, një loj falenderimi me pas për kone ma hesh me qka është bo, të kështë bo. Përveç sot emisioni ju, sa do pak, ju falenderojmë, me di që është bo diçka në atë kohë, kanë bo të këta djem. E gëra. Përveç. Fëmi? Adnanon, diku 25 vjetë punë i kam Lidhën Demokratike të Kosovës, plus një kohë që kam qenë presidencë, thirë së më ka kur kësh për 25 vjetë një kafe me thonë të aqes, a thirë jo, në ruë jo, kur që s'kom bashku që. Ymer? Dhe mu po ashtu nuk më kanë bo në iftes, dhe shka në jërë spoku, që po thoi në manifestim, dhe shka që dashtë, në bilin manifestime partijake, ose në një përkujtimore, në një akademi, dhe shka si që ka qenë një akademi për profesor Agon, e tjerë, kur s'kanë bo njerëzve që i kanë dhonë kontribut vitet matë fështira, si që kam përmenë shumë njës kërë shumë, pas uli kokra, këta ka përthonë një me kjoni, që ju e dini, na kemi qenë ato në veshtërësit matë mdoja tash, i kanë mshela të punë, të e në fjallën zëjë sakete. Na që kemi dalë në pension, mu tash, në shkurt me 22, më bëhan 4 vjetë që kemi dalë në pension, fëmija ka dalë një vjetë para meje, na kanë qitë para datës zyrtare që ka qenë, e para pome me dalë në pension. Edhe se kam patë arsyshme me nga mlevë, me nga bu si për para një, së shtë thonë në koktel, po mjafton mu për shëndet, mu asi për punën që kemi bu aty, edhe që ashtu ka shkë. Përveç aty në shoqëve që i kam endi të punu aty, që i kam kontaktun e me ta, për ndryshe ata zyrtar që duhet mi organizu ato gjana, se kam patë arsyshme. Me gjitha të ju nderimin e falinderimin me keni prej popullet, prej qytetarë, ata din kontributin e juj, nuk e arrojnë, prej familjeve t'juja, etjera, po me gjitha të kjo mision letjet edhe një farë loj vreti, ose një farë loj apeli për udhëheqjen e re të Lidhës Demokratike të Kosovës, mos e arroni të kalumën trungon njerës që kanë sakrifiku dhe kanë punu prej ditëve të para, një selam, një përshëndetje, një rast me bo, sepse këta janë njerës e parë që i kanë filet në themelimin e shërbimeve të para të Lidhës Demokratike të Kosovës. Kështu erdhëm deri në fund të këtij emisioni. Minutat kaluan shumë shpejt, definitivisht po mendoj që s'kemi fillu fare,
ne po ndohemi këtu duke i falënderu pjesëmarrësit secili nga ne për kohën që e kanë ndarë dhe kontributin që e dhanë që sado, ku do të gjeneratave të reja t'ja u binë më afër atë aktivitet, atë punë dhe mënyrën si është punuar, dhe po ndohemi duke e pa një kolasht fotografive që shifen të gjithë parafërsisht personeli i kryesisë qendrore të Lidhjes Demokratike të Kosovës në Prishtinë. Emisionin fakte mund të ndjekni në Klan Kosova, çdo të hënë në orën 22, dhe po ashtu e keni edhe në kanalin YouTube fakte me Adnan Mirovcin. Miru pofshë.